Sigur kishte ngel çështja vetëm kaq, do të kishte rëndësishme po. Për të bërë të dallim. Drejt, dakord jam. Zoti kryetar, unë e bëra thirrje në fillim të kësaj seance kur fola për procedurë që le të shfrytëzojmë atë që hapësirë që jo rastësisht legjislatori ka vënë në jo për Komisionin e Ligjeve, por për Parlamentin në një çështje të rrallë siç është shkarkimi i presidentit. Shkarkimi i presidentit nuk do të për asgjë tjetër përveç se për shkelje të rënda të kushtetutës së ligjit. Dhe kur Parlamenti investohet në gjithë eksperiencët që kemi, nuk ka ndodhur shpesh kjo, duhet marrë seriozisht. Dhe marrja seriozisht nënkupton që ne të shkojmë në themel të pretendimeve. Nëse kjo do të mbyllet vetëm me një relacion ose kundër relacion të palëve, më pas nuk ka kuptim se Parlamenti u lodh dhe vendosi me një shumicë të cilësuar të ulët, siç është shumica absolute, që duhet për miratimin 50% plus 1 votave që duhet për miratimin rregullores, që të vendoste këtë procedurë specifike që është Komisioni Hetimor. Nëse ne kaq e kemi që njëra palë thot vetën, tjetra të vetën dhe u bë gjykimi, u bë dhe hetimi, u nxorën dhe konkluzionet, nuk do të ketë kurrë një mundësi që ne të ushtrojmë të përdorim instrumentat që kemi në dispozicion. Kështu që gjykoj që ndërkohë shumë e pritshme qëndrimi juaj, mbi bazën e të gjithë asaj që ka ndodhur, nuk ka ndodhur thjesht për veprimet e Presidentit të Republikës, unë do vazhdoj më pas. Kjo ju ishte e pritshme, por përpiqemi të kapërceni një herë veten dhe dilni dhe të thoni bëjmë diçka ndryshe. Shkojmë ta hetojmë. Kur ju keni nevojë, ju ngreni Komisionin Hetimor për shkarkim presidenti, siç keni bërë më përpara. Edhe pse më pas ju thot, pra ju kthehet mbrapsht tëra. Por nuk po flasim me që është traditë, hajde ta vazhdojmë njësoj. Çdo rast më vete, por ta shfrytëzojmë deri në fund. Neni 86 i Kushtetutës. Presidenti i Republikës është kryetar i shtetit dhe përfaqëson unitetin e popullit. Ajo e përgjithshme që është dhe garantuesi i Kushtetutës nuk është e vërtetë se gjykata kushtetuese, por gjithsesi roli i tij është shumë i rëndësishëm. Dhe duke mbajtur një rol të rëndësishëm në krye të shtetit për të krijuar balanca, duke garantuar unitetin e popullit, sigurisht garanton dhe Kushtetuta. Kushtetuta është një mbulesë për të gjithë, dhe jo vetëm për një palë. Aq i rëndësishëm është Presidenti i Republikës si kryetar shteti dhe kompetencat që ai ka, saqë nëse nuk e zgjedh Parlamenti shpërndahet. Pra roli i tij është shumë i madh. Pavarësisht se reforma në drejtësi e vitit 2016 e zhvesh nga kompetenca shumë të rëndësishme dhe dobësoi në mënyrë thelbësore presidentin, që dikur ishte kreu i KLD-s, kishte funksionin e tij në emërimin dhe shkarkimin e magjistratëve. Ndërkohë sot nuk e ka. Dhe është guri i madh i themelit që është hequr nga poshtë kompetencat e Presidentit të Republikës duke dobësuar atë në atë reformë vitit 2016. Çdo gjë tjetër është pretendim bosh. Po nëse neve sot kemi një president të Republike që kërkohet në 3 nga 5 raundet për të zgjedhur me 3/5 e votave, kjo tregon që ka rëndësi. Sigurisht që presidenti i Republikës i zgjedhur nga Parlamenti nuk ka të njëjtën rol siç e kanë në republikat gjysmë presidenciale apo presidenciale, ku një president i fuqishëm më pas nuk mund ta zgjedh Parlamenti, duhet ta zgjedh populli. Ne nuk e kemi kështu. Por roli i tij si kreu i shtetit me të gjithë funksionet që ka më pas, fakti që duhet zgjedhur me konsensus, që duhet ta bëjmë përpjekjen 3 herë, ta kërkojmë konsensusin, tregon rolin e tij themelor. E përjedhoi dhe mënyra se si ushtron presidenti detyrën e vet. Integriteti, panshmëria, dinjiteti që jep funksionit tij. Momenti kur i duhet ndërhyj për të krijuar balancën edhe duke shtyrë njërin krah. Për të garantuar krahun tjetër më të dobët të pushtetit
që mos ta marrë krahu i fortë, që kryesisht është qeveria, kryeministri, ekzekutivi. Dhe nëse nuk i bën këto, sepse dështon ta bëj, nuk e bën këtë se nuk ka aftësinë për ta bërë, sigurisht presidenti i Republikës nuk është në lartësinë e detyrës. Neni 88 i Kushtetutës thotë, presidenti bën këtë betim. Betohem se do t'i bindem Kushtetutës dhe ligjeve të vendit. Do të respektoj të drejtat dhe liritë e shtetasve. Do të mbroj pavarësinë e Republikës Shqipërisë dhe do t'i shërbej interesit të përgjithshëm dhe përparimit popullit shqiptar. Dhe populli është jo vetëm një pjesë e tij. Në fund thot Kushtetuta, presidenti mund të shtoj edhe Zoti më ndihmoft. Nëse do të kishim pasur mendje ndryshe ata që bën Kushtetutën, do thoshin kryeministri më ndihmoft, siç është në rastin konkret, por nuk ka shkruar këtë. Presidenti i Republikës, si rrallë herë, ai që është sot në detyrë, ka patur një frekuencë të tillë veprimesh të rënda, të cilët kanë vënë në pikpyetje rolin e tij, qoftë si kryetar shteti, qoftë si përfaqësues i unitetit kombëtar, qoftë duke vënë në lëvizje forca të cilët vënë akoma dhe më shumë në përkeqësim raportet e përkeqësuara të balancave dhe ndarjes dhe balancave të pushtetit. Autoritetit të institucioneve ka marrë pjesë dhe ka çuar drejt përplasjes që krijojnë më pas pasojat më tejshme, siç ajo përmend me rastin e gjyqtarit kushtetues. Tani kërkesa jonë është shumë e detajuar. Gjithashtu relacioni që i shkurtuar që u paraqit nga zoti Gjoni i prek të gjitha. Sigurisht që nuk mbyllet me kaq, do të ishte rasti më i mirë që ne të shkonim bashkë në hetim për të kuptuar çka ndodhur, pse presidenti i Republikës e bën këtë. Më herët kam thënë dhe e përsëris, ne presidenti i Republikës e kemi pa mundësi ushtrimit funksionit, po jo për pa mundësi fizike apo tjera, sepse nuk e lë kryeministri. Presidenti i Republikës nuk ushtron dot funksionin e tij. Dhe kjo frekuencë e shtuar në një kohë të shkurtër me veprime njëra pas tjetrës, që siç e thotë gjykata kushtetuese, në vendimin e vitit 2000 vendimi 75-2002. Këto shkelje marrin karakterin e rëndë të tyre lidhur ngushtë me rëndësinë e ligjit të shkelur, me pasojat e ardhura apo që mund vini nga shkelja, me frekuencën e shkeljes. Ko vazhdimin e pasojave dhe të vështirësive për riparimin e tyre, si dhe për qëndrimin subjektiv që mban autori i shkeljes kundrejt saj dhe pasojave të ardhura. Pra, qëndrimi është një pasivitet për të mbrojtur kushtetutën, një pasivitet për të kryer rolin e kryetarit shtetit, frekuenca vjen e shtuar si kurrë më përpara, dhe gjitha këto për shkak se është një president i cili nuk është në gjendje të qëndrojë përballë kryeministrit. Dhe shkeljet e veçanta e kanë gravitetin në mënyrë specifike për shkak se ajo që i është kërkuar ka qenë e papranueshme, nuk ka guxuar të qëndrojë kushtetutës, rolit vet. Sigurisht që unë pres që kryeministri i Republikës mos lajthis, ashtu siç po bën për ditën më tepër. Por ka dhe të tjerë që mund ta ndalojnë. Ktu nuk kalon. Dhe në këto raste ka qenë presidenti i Republikës duhet ta bënte. Nuk ka guximin për ta bërë. Dhe duke mos patur guximin ka lejuar, ka bërë ai me dorën e vet shkelje të rënda. Unë do të ndaloj në 2 ose 3 prej këtyre çështjeve. Dekretimi i zgjedhjeve të pjesshme në rastin konkret për Tiranën, kur ndërkohë kishte një çështje në gjykatë kushtetuese, përbën një precedent të rrezikshëm për më shumë se sa të rëndë. Dhe nuk mund sa do t'ja kërkonte kryeministri, nuk duhet ta bënte. Neni 115 i Kushtetutës është i qartë
Po, është i qartë në mënyrë brutale. Nuk të hapësirë. Pika 2. Organi i shpërndar ose i shkarkuar mund të ankohej në gjykatën kushtetuese, brenda 15 ditëve. Dhe në këtë rast, vendimi i Këshillit të Ministrave pezullohet. Nuk ka nevojë që të na dali dhe gjykata kushtetuese pezullohet. E thot troç. Jo, po kryeministri nuk priti. E dinte ankimin e çoi kërkesën. Dakor. Mund ta shkel kryeministri. Mund ta bëj këtë gjë. Po detyrën për të respektuar këtë nen e kishte presidenti i Republikës. Dhe kthente mrapsh vendimin. U detyru gjykata kushtetuese, që në mos gaboj edhe tani dhe sot, përsëri ka rrëzuar kërkesën e presidentit. Pra gjykata kushtetuese u detyrua të pezullonte dekretin për atë pjesë. Tani, imagjinoni sikur neve të ishim vendosur në kushtet që zgjedhjet zhvillohen, përfundojnë, ndërkohë gjykata kushtetuese shprehet për rrëzimin e vendimit shkarkimit. Hiqni emrin përkatës. Individi për cilën diskutohet gjithë duan ta shohin, të majtë e djathtë duan ta shohin përpara drejtësisë. Por po flasim për një precedent të rrezikshëm në të ardhmen. Sepse presidenti i Republikës nuk jeton e pruvet as në kuti që nuk shes çfarë ndodh. Që do të ndodhë në qoftë se kryetarët e bashkive nesër arrestohen të gjithë sepse kështu do kryeministri dhe neve çojmë vendin në zgjedhjet parakoshme. Në të gjithë, mund ta bëjmë me të gjithë. Mund ta bëjmë me të gjithë kundërshtarët e vet. Pa rëndësi janë në një krah apo në krahun tjetër. Përjedhoj nuk nxitohet. Nuk nxitohet presidenti i Republikës. Pasojat që janë vinë më të rënda nesër. Po mirë, si ka mundësi që presidenti i Republikës lejoi që t'i merret kompetenca gjykatës kushtetuese? Është domeni tyne. Do të marrin ata vendim. Por me dekretin e tij vurin lëvizje një proces që kushton miliona euro, vendos në lëvizje qindra mijëra shtetas, vendos në lëvizje administratën shtetërore. Pse? Sepse presidenti i Republikës vendosi të shkelte kushtetutën dhe të lejon ta shkelte drejt për drejt në 115 dhe të bënte këtë gjë. Kërkesa për gjykatën kushtetuese në lidhje me gjyqtarin kushtetues për ndërprerjen e mandatit. Detajet janë edhe në kërkesë, edhe u paraqitet nga zoti Gjoni, por unë e thash pak më herët, presidenti i Republikës nuk mundet vendos të verë në përplasje dhe të krijojë instabilitet të organeve më të larta siç është gjykata kushtetuese dhe qoftë gjithë sistemi i drejtësisë. Dhe me atë që ka bërë pikërisht këtë, në vend që të bënte të kundërtën, të shërbente si katalizator për stabilitetin e institucionit. Nga ana tjetër, sigurisht me këtë ka vënë në pah edhe dobësinë dhe boshllëqjet e këtij sistemi që u shkrua 16 vite më përpara, 10 vite më përpara, 9 vite më përpara, në vitin 2016. Pra, nga një president që ishte në krye të sistemit drejtësisë, një president që synon t'i fusë kazmën themelit sistemit drejtësisë. Dhe këtë e bën sepse kërkon kryeministri se i duhen numrat kryeministrit në gjykatën kushtetuese. Sepse gjykata kushtetuese nuk mund dalë me votime që mund vënë pikpyetje aktet e kryeministrit. Gjykata kushtetuese duhet të rrëzojë çdo kërkesë. Nëse nuk arrini do ta rrëzoni ju, të janë ata që ta rrëzojnë. Dhe do kthehem dhe do ta mbyll me një çështje të tretë nga të gjithë nga 7 çështjet që u diskutuan. Sigurisht që ka elemente tjera, pra nuk mund thuhet që ambasadorët nuk janë nuk mund ndërhyjë presidenti i Republikës. Neve sot një nga problemet kryesore që kemi përdorimin e burimeve shtetërore nga qeveria dhe nëse pretendohet këtu se po nuk na e propozoi ministri që ka angazhuar ambasadorët në kundërshtim me ligjin për të ndërhyrë në zgjedhje e presidenti i Republikës, të cilin këta ambasadorë përfaqësojnë tek presidenti apo mbreti i shtetit tjetër, na qenë ka kaq letër muri transparente, nuk shihet, nuk kuptohet fare që është.
Kështu që, ndërkohë, po, çështja e tretë është rasti i dekretimit të ministrit virtual Diella. Jemi bërë dhe shaka ndërkombëtare. Pyesin komisionin, zëdhënësin e Komisionit Evropian, a e dini që ministri është shtatzën me 83 fëmijë dhe zëdhënësi uron për shtatzanin ministrit. Kjo është turpi madh. Shturpi madh. Dhe ne bëhemi qesharak në sytë e njerëzve me diçka, po e lëm këtë pjesën. Ajo që ndodhi në seancën e parë të parlamentit, ju lutem, ka mundësi. Ajo që ndodhi në seancën e parë të parlamentit ishte një fyrje për kushtetutën dhe për shqiptarët së pari, nuk ishte për opozitë. Nuk mundet që të ndodhte ajo, por ajo nuk do të ndodhte në qoftë se presidenti i Republikës nuk do të firmoste një nga dekretet më qesharak, por dhe me pasoja më pas. Me pasoja në raportin e ndarjes pushteteve. Dhe ndarja pushteteve nuk është vetëm midis parlamentit dhe qeverisë dhe gjykatës. Kushtetuta ka dizenjuar në dispozitat e saj për Këshillin e Ministrave që edhe ministrat kanë përgjegjësi dhe kur konfliktojnë në kryeministri që u azit. Pra edhe brenda një qeverie, raportet shërben pikërisht për të ruajtur balancat, që mos derdhet më pas vullnetet e pakontrolluara tek të tretët, tek publiku, të ndërhyjë parlamenti apo gjykata. Dhe duke iniciuar këtë formë, neve fillojmë humbasim aty. Po për çfarë? Kush jep llogari për një ministër që dekreton të tillë që dekreton presidenti? Apo të thoni atë që u thatë dje nga relatori juaj që sigurisht gjithmonë kryeministri jep përgjigjen, por dhe ministrat më vete. Ministrat emëron dhe shkarkohen më vete. Pra, o jeni tallur me shqiptarët, jo, ju ndoshta ju thjesht keni ngritur kartonin fundit dhe kur presidenti po e bën këtë gjë. Jo më ju. Me gjithë respekt. Por është vullneti i kryeministrit, të cilin ju nuk guxoni. Nuk guxoni. Për çfarë? Për të krijuar një situatë antikushtetueshmërie. Ore, t'ju bëj një pyetje të thjeshtë. O kolege, t'ju bëj ç'a bëj juve. Kuj do t'ja vë prangat në duar për abuzimin me algoritmin që do të ndodh për paratë e shqiptarëve? Do të heqim prizën. Pra, graviteti i veprimit presidentit të Republikës që kishte të gjithë mundësinë ta kthente mbrapsh atë dekret, qesharak, ishte shumë i madh. Është shumë i madh. Po mirë, kemi neve president të cilët të gjitha president kaq dobët kanë qenë, jo më kemi pas president fort, qoftë aktiv, energjik, qoftë të qetë, po përsëri të fortë. Po flasim me këtë kornizë që kemi sot. Me këtë kornizë që kemi sot, ne kemi pas president të cilët i kanë qëndruar ekzekutivit, kanë bërë detyrat e tyre.